Ku një çift adoptoi trenjak, ata menduan se jeta atyre ishte plot. Megjithatë, kur nëna u sëmur dhe shkoi në spital, mjeku tha prindërve të rinj diçka të pabesueshme që i la ata më të tronditur nga sa mund të kishin imagjinuar ndonjëherë. Ashtu si shumë çifte të tjerë të dashuruar, Andi dhe Sara donin të ndanin ndjenjat e tyre me një ose dy fëmijë dhe të ndërtonin së bashku familjen e ëndrave të tyre. Megjithatë, ishte shumë e lehtë të thuhej se sa të bëhej. Procesi shtatzanis nuk ishte i lehtë për Sarën, dhe ata u përpoqën dhe u përpoqën për shumë vite, duke dështuar vazhdimisht. Me gjithë sakrificën, ata nuk patën sukses, pavarësisht përpjekjeve. Andi dhe Sara nuk ishin në gjendje të krijonin një fëmijë të tyren, dhe procedura in vitro nuk bëhej fjalë, pasi kushtonte shumë për t'u përballuar. Të vendosur të mos ishin dorë nga ëndrat e tyre, ata vendosën të eksplorojnë opsione të tjera. Kërkimi tyre i çon në një agjenci birësimi ku mësuan për trinjakët e porsalindur, Jolie, Hannah dhe Elizabeth. Të manitur me një herë nga këto mrekulli të vogla, Andi dhe Sara kuptuan se kishin gjetur fatin e tyre, duke ndërtuar familjen që kishin dëshiruar gjithmonë. Sigurisht, poshtjat nuk ishin të tyre, por ata mund dhe do t'i doni sikur të ishin. Pa hezitim, ata i pritën trenjaket e çmuara në krahët e tyre të dashur dhe i sollën në shtëpi. Ditët u kthyen në javë të mbushura me të qeshura, ushqime vonë natën, ndrrim pelenash dhe momente të pafundme dashurie. Qeshjet e Jolin shkrin zemrat e tyre, ndërsa sytë ndritur të Hanës shkëlqenin nga jeta dhe personaliteti gazmor, Elizabeth i bashkoi të gjithë. Andi dhe Sara nuk mund ta besonin se sa shumë dashuri ndjenin zemrat e tyre. Në të vërtetë, pas vetëm disa ditësh, ata nuk mund ta imagjinonin jetën e tyre pa vajzat. Me kalimin e kohës, jeta u vendos në një ritëm të bukur brenda mureve të shtëpisë. Foshnjat zgjoheshin dhe Andi dhe Sara kujdeseshin për to, duke vrapuar për të marrë ushqimin, lodrat, duke luajtur me to, duke i pastruar dhe duke bërë të gjitha gjërat që bëjnë prindërit e rinj. Nuk ishte punë e lehtë, por të dyve u pëlqente absolutisht çdo moment i saj. Megjithatë, disa javë pasi trinjakët bëritën në shtëpinë e tyre të re, Sara filloi të mos ndjehej mirë. Ajo mendoi se ndoshta ishte nga moti apo thjesht vuante nga një virus sezonal, pasi shpesh ndjente përzierje. Kjo vazhdoi për 2 ose 3 ditë para se Sara të fillonte të shqetësohej vërtet. Nuk ishte normale të ndiheshte kështu dhe asnjë sëmundje nga e cila kishte vuajtur nuk ishte bërë të ndjehet kështu. Të nesërme në mëngjes, ajo rezervoi vetes një takim në mjekun e saj. I vendosi trenjakët në makinë dhe u nis për të kërkuar këshilla mjekësore. Ajo nuk mund të kujdesej si ç'duhet për Jolin, Anën dhe Elizabeth, ndërsa ndjehej kaq e sëmur. Dhe udhëtimi për në zyrën e mjekut e bëri atë të ndjehej keq. Duke u larguar nga makina pasi arritën, ajo mori disa herë frymëthellë dhe ajër të pastër dhe u përpoq të tërhiqte veten, ndërsa vendoste trenjakët në karrocën e tyre. Duke hyrë në zyrën e mjekut, Sara filloi të shpjegonte gjendjen e saj dhe se si rastësisht do të ndjente të përzierja dhe do ta gjente veten të pushtuar nga sëmundja. Mjeku e dëgjoi me vëmendje ndërsa ajo i fliste për sëmundjen e saj dhe tundi kokën duke bërë pyetjen. Kur ajo mbaroi, doktori pyeti Sara nëse ajo kishte fjetur me burrin e saj që kur vendosi ta adoptonte trinjakët. Sara u vrenjos dhe konfirmoi. Doktori tundi kokën dhe bëri disa shënime në kompjuterin e tij. Konfuzioni Sarës pa pritmas u kthye në realizim, derisa saj u shfaq diçka që ajo asçi e kishte menduar kurrë. Kjo nuk ishte një sëmundje zakonshme, por ishte shtatzani. Me një zë që dridhej, ajo e pyeti doktorin nëse besonte se ajo ishte në fazat e hershme të shtatzanisë. Mjeku i tha se nuk mund të ishte i sigurt, por të gjitha shenjat tregonin që po. Për të konfirmuar dyshimet e tij, ai do të duhet të skanonte barkun e saj. E shtrirë në krevat, doktori filloi të punoj, duke ndjerë dhe skanuar stomakun e Sarës, duke parë leximet në një ekran që kishte kuptim vetëm për të. Pas disa çastesh, ai hoqi skanerin dhe i dha Sarës një pecet për të fshirë gjelin. Dersa e bëri këtë, ai buzqeshi dhe tha një fjalë të thjeshtë që ndryshoi botën e Sarës përgjithmonë. Urime. Mjeku i shpjegoi se Sara duhet të kishte mbetur shtatzën jo shumë kohë pasi kishte vendosur të birësonte fëmijët. Në fund të fundit, presioni ishte i fikur. Nuk ishte më nxitim të madh që ajo dhe Andi të kishin një fëmijë të tyrin. Trupi i saj duhet të ishte relaksuar dhe ka lejuar që ajo të ngjel shtatzën. Megjithatë, kishte një kthesë tjetër në këtë histori të çmendur dhe të pabesueshme që e la atë në një gjendje të plot shoku. Sara nuk ishte vetëm shtatzën me një fëmijë. Priste dy. Ajo do të kishte binjak.
Sara ndjeu të gjitha emocionet për një herësh. Lumturinë që më në fund kishte mund të bëte shtatzën, frika se së shpeti do të kishin dy foshnjat të tjera në jetën e tyre, entuziazmi se çfarë do të sjellte ardhmja dhe shqetësimi nëse ata do të ishin në gjendje të përballonin. Me një dorë që dritej, ajo mori telefonin e saj dhe thiri Andin, duke ja treguar lajmin me një varg të gjatë fjalësh. Për një moment të gjatë, Andi heshti në anën tjetër të linjës, por shpejt prohoriti, duke u kënaqur qartë që Sara ishte shtatzën. Ata të dy e pan këtë mrekulli si një ndërhyrje hynore. Lajmi u përhap me zjarr brenda familjes, ndërsa të afërmit ndan gazëllimin e tyre. Me çdo ditë që kalonte që e afronte Sarën më pranë lindjes së binjakëve të saj, ekzitimi rritej në mënyrë eksponenciale si midis antarëve të afërt dhe të gjerë të familjes, të cilët pristin me padurim ardhjen e foshnjave. Sigurisht në mesin e gjithë emocioneve, Sara dhe Andi ende duhet të kujdeseshin dhe të rritnin trenjakët e tyre të adoptuar. Lajmi se ato ishin në pritje të foshnjave biologjike, nuk e kishte zbehur as pak dashurinë e tyre për fëmijët. Kur dukej sikur çdo gjë tjetër në botë ishte e çmendur, edhe pse Sara si mbushe barku me binjakët që rriteshin brenda saj, ajo ishte ende një prind aktiv dhe praktik për trenjakët, të cilët po rriteshin në fëmijë të bukur. Më në fund erdhi dita kur Sara shkoi në lindje, pas 9 muajsh të mbushur me pritje. Miqtë u mblodhën në spital duke pritur me ankth lajmet, ndërsa të tjerët u ngjitën me padurim pas telefonave të tyre. Andi u bashkua Sarës në dhomën e lindjes për të mirëpritur binjakët. Ajo që duke si një projeci, zgjati vetëm disa orë. Me lotë të gëzuar që rritnin në fytyrë, Andi t'u dorëzuan fëmijët e tyre binjak të porsalindur, Abigail dhe Andrew. Dhoma u mbush me dashuri dhe lumturi, dersa Andi mbante fort dorën e gruas së tij. Si Andi ashtu dhe Sara e dinin që Abigail dhe Andrew do të ishin vëllau e motra më e vogël për trinjakët. Lidhja mes Jolene, Hannes, Elizabeth dhe dy binjakëve bëhej më e fortë çdo ditë. Dersa rriteshin çdo ditë e qeshura e tyre jehoi në përshtëpi, duke mbushur çdo cep me një simfoni gëzimi që nuk mund të përmbahej. Festimet shpërthyen vazhdimisht, ndërsa familja dhe miqt mrekulloheshin nga historia e jashtëzakonshme, se si dashuria ishte shumëzuar në mënyrë të paimagjinueshme. Por kjo histori e pabesueshme nuk mbaroi me kaq. Kur binjakët ishin vetëm 2 vjeç, Sara zbuloi se ishte përsëri shtatzën. Ku lindi Kalebi i vogël, më në fund familja u kompletua. Sigurisht ishte një familje çmendur që ishte gjithmonë në lëvizje, por kjo është mënyra se si u pëlqente të gjithë. Kështu ata jetuan me Andi, Sarën, Jolene, Anën, Elizabeth, Abigail, Andrew dhe Caleb, të kënaqur me njohurinë se nëpërmjet qëndrueshmërisë, festimit të palëkundur dhe aftësisë së dashurisë për të mposhtur të gjitha pengesat, ata kishin ndërtuar një familje të bukur dhe të madhe. Ndoshta kërkonte shumë punë dhe sakrificë, por jepte shumë lumturi dhe dashuri. Ata do të bekonin përgjithmonë ditën që u bën një familje. Çfarë menduat për këtë histori të pabesueshme dhe emocionuese? A do të ishit mjaftueshëm guximtar për të adoptuar 3 trenjak të bukur dhe si do të ndjeshit nëse do të kishit zbuluar se po prisnit binjak mbi të gjitha? Si gjithmonë, na pëlqen të dëgjojmë nga ju. Prandaj sigurohuni që të lini mendimet dhe opinionet tuaja në seksionin e komenteve më poshtë. Mos harroni subscribe kanalin dhe klikoni zilen për më tepër video si kjo.